Nuk e di çfarë. Kam marrë diçka Erkesit, që jam e sigurt ka për t'i pëlqyer shumë. Fusha që ka është kaq e bukur, edhe shiko tek pjesa mbrapa, pjesa e poshtme e fushës, ku janë të vendosur gurat e shallit. Dy mbretërit kundërshtar, çfarë perle. Duket sikur të ka marrë peng. Që shumë e vështirë që unë ta mbaja këtë gjën të fshehtë, se për pak, për pak fare ti desh e zbulova. Çfarë mendon kot kështu? Po të lej tre alternativa, po e gjete. Okej. E para është që mund të jetë një gjë për të ngrënë. Sot sikur e kam lënë pa hëngër. Libër? Është një objekt që ti besoj se do kalosh shumë kohë duke u marrë me të. Me telefon? Nuk e di ça. Nuk e di ça. Shumë bukur. E di ku e kam blerë? Ku? Te Temu. Seriozisht? Uuu. Shumë shumë bukur, është luks.